Në seancën e sotme parlamentare u zhvillua një debat i tensionuar lidhur me ratifikimin e marrëveshjes për aderimin e Shqipërisë në Bordin e Paqes, ftesë kjo e bërë nga presidenti amerikan Donald Trump. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazment Bardhi replikoi me deklaratat e kryeministrit Edi Rama, duke theksuar se opozita nuk pranon përfshirjen e emrit të kryeministrit në projektligjin që ratifikon marrëveshjen. Për të nënshkruar atë për të cilin ka autorizuar Bajram Begaj, sepse të ka dhënë autorizim Presidenti i Republikës që të përfaqësosh Shqipërinë në këtë marrëveshje. Nuk të ka zgjedhur askush, po tenton të zgjedhësh veten, sepse po të të kishin zgjedhur, nuk kishe nevojë t'i kërkoje Taulantit ta shënonte emrin në ligj. Nëse ti ishe i zgjedhur personalisht nga Presidenti Trump, ça nevoje kishte t'i kërkoje me lutje Elisës që kur të propozonte emrin, kur të propozonte projektligjin, të ta shënonte emrin në projektligj? E vërteta është që në bord është ftuar Shqipëria dhe sigurisht Shqipëria në marrëdhënie ndërkombëtare dhe në organizma ndërkombëtarë për paqen dhe sigurinë në botë përfaqësohet ose nga Presidenti i Republikës ose nga Kryeministri i Republikës, që ke marrë një ftesë personale për shkak se kanë respekt të madh për ty si kryeministri që pret kartelet e drogës në zyrë, kemi thënë që jo, nuk është një ftesë personale, është një ftesë drejtuar shtetit shqiptar, Republikës së Shqipërisë për t'u bërë pjesë e Bordit të Paqes. Dhe doli kështu. Nga 18 apo 19 minuta që foli, 15 minuta i kishte SPAK-u, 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 SPAK-u. Çfarë lidhje ka SPAK-u me këtë marrëveshjen e Bordit të Paqes? Apo do t'i japësh mesazhin SPAK-ut që shiko se unë e kam mirë me Amerikën. Shikoni se Amerika vetëm mua më njeh, prandaj po e vë emrin tim te kjo marrëveshje. Po kë mashtron ti me këtë? Po ça i di ti shqiptarët budallenj? Bardhi theksoi se miratimi i projektligjit duhet të jetë një proces institucional dhe jo një mjet për të personalizuar suksesin diplomatik. Në mbështetje të tij u shpreh dhe kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili kërkoi qartë që dokumenti të miratohet pa referencë për emrin e kryeministrit.